Ishë presidenti Donald Trump u zotua se nëse ai zgjidhet shtetet e bashkuara do të qëndrojnë 100% pjesë NATO-s nëse alianca paguan pjesën e saj të drejtë dhe trajton Amerikën drejtësisht. Trump, kandidati i supozuar presidencial i republikanëve në një intervistë për Nigel Farage të martën, tha se NATO duhet i trajtoj shtetet e bashkuara të Amerikës me drejtësi. Nëse nuk është për shtetet e bashkuara, NATO asë nuk do të ekzistonte, tha Trump. Shtetet e bashkuara duhet të paguajnë pjesën e tyre të drejtë, jo pjesën e drejtë të gjithve. Trump i tha Farage se beson se shtetet e bashkuara po paguanin 90% të NATO-s dhe mund tjetë edhe 100%, ishte gjëja më e pa drejt, tha Trump, dhe mos harroni, është më e rëndësishme për ta se sa për ne NATO. Ne kemi një oqean mes disa problemesh. Trump tha se NATO po përfitonte nga shtetet e bashkuara duke përfshirë edhe tregtin. Sekretari për gjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg njoftoi muajin e kaluar se 18 nga 31 antarë të aliancës janë në rrugën e dur për të përmbushur premtimin e tyre për të kontribuar me 2% të prodhimit të brendshëm bruto për aliancën. Shtetet europiane janë në rrugën e dur për të kontribuar me 380 miliard dolar gjatë këtij viti dhe Gjermania do të përmbush premtimin e saj prej 2%-sh për herë të parë që nga lufta e ftohtë. Shifrat tregojnë një rritje dramatike në krahasim me 2023-shin ku vetëm 11 aliat të NATO-s përmbushën premtimin e tyre për të shpenzuar 2% të prodhimit të brendshëm bruto për mbrojtjen. Ky është një numër tjetër rekord dhe një arritje 6 fish nga viti 2014 ku vetëm 3 aliat arritën objektivin, tha Stoltenberg në një konferencë për shtyp pak ditë më parë. Donald Trump në një tubim në fillim të këtij viti tha se nëse ai zgjidhet të gjithë do të paguaj. NATO u shkatrua derisa erdha unë, tha Trump, unë thash të gjithë do të paguajnë, ata thane po nëse nuk paguajmë a do të na mbroni akoma, edhe unë thash absolutisht jo, tha Donald Trump, ndërsa bëri të ditur se edhe do të nxiste Rusin të sulmonte ata që nuk paguanin gjë që shkaktoi edhe tensione dhe reagime të forta ndër të cilët ishte edhe ai presidenti Biden. Fal udhëheqjes me përvojë të presidentit Biden, NATO është tani më e madhe dhe më e fortë që ka qenë ndonjëherë. Invadimet inkurajuese të aliatëve tanë më të afërt nga regjimet vrastare janë të tmerrshme dhe të paprekshme. Është kjo që rrezikon sigurinë kombëtare amerikane, stabilitetin global dhe ekonominë tonë në vend, ka thënë shtëpia e bardhë, ndërsa reagime pati dhe nga liderët të vendeve të tjera të NATO-s, të cilat me sa duket kanë ndikuar në një reagim tjetër të ish presidentit Donald Trump dhe një qasje të ndryshme për NATO-n.